Partia Demokratike ka publikuar emrat e 300 antarëve të rinj të Këshillit Kombëtar, të zgjedhur nga vota e Kuvendit të së shtunës. Numërimi i votave të delegatëve zgjati për disa orë në Selin Blu dhe në listën e antarëve fitues bien në sy emra me peshë në Partinë Demokratike, ndërkohë që disa të tjerë kanë humbur pozicionet që kanë pasur më parë në këtë forcë politike. Nga lista fituese bien në sy disa emra si Glau Koldashi, i biri të ndjerit Sokol Oldashi, po ashtu në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike është zgjedhur regjisori Edmond Budina, ish deputetet Aldo Bumçi e Albina Deda, Bardh Spahia e Gent Strazimiri, si dhe Ahmet Prenci dhe ish futbolisti kombëtar Sandi Lila. Delegatët e Kuvendit të Partisë Demokratike zgjodhën për të qenë antar të Këshillit ish ministra teknik të Partisë Demokratike para zgjedhjeve politike të 2017-s. Jashtë listës së Këshillit Kombëtar mbetën ish sekretari i përgjithshëm Arben Ristani dhe Edit Harxhi, zëra të fortë kritik të kryetarit Lulzim Basha pas zgjedhjeve të 25 prillit. Votimit për antar të Këshillit nuk ju nënshtruan figura të rëndësishme të Partisë Demokratike, pasi statuti bën të qartë se ish presidentet e Republikës, ish kryeministrat, ish kryetarët e Kuvendit apo ish kryetarët e partisë, antar të kësaj partie në momentin e mbledhjes së Këshillit Kombëtar, janë automatikisht pjesë e kësaj strukture. Kështu për Sali Berishën, Bujar Nishanin, Tritan Sheun dhe Eduard Selamin nuk ka pasur nevojë të votohej. Po ashtu në Këshill janë edhe 59 deputetët e mandatuar, ku përfshihet edhe Agron Sheaj, rivali Lulzim Bashës për zgjedhjet e kreut të Partisë Demokratike, antarët aktual të kryesisë, si dhe kryetarët e bashkive që i përkasin Partisë Demokratike. Këshilli Kombëtar i dal nga vota e Kongresit do të ketë përgjegjësinë për zgjedhjen e antarëve të kryesisë dhe sekretariatit të ri të Partisë Demokratike.